Shpeshjoj që ka denoncuar me prova dhe fakte se si tenderat në Shqipëri jepen pagar të njëjtave kompani apo të njëjtëve emra lidhur me politikën. E sikur mos mjaftonte kjo, për çudi tenderat fitohen me flamur të kuqe që do të thotë se privati arrin të marrë 99.9% të fondit vendosur nga shteti. Pretendohet se kompanitë private nuk e din fondin që shteti vendos, por dim që ata marrin çdo qindar të mundshme. Së fundmi, policia e Tiranës njofton se ka arrestuar një grua të moshës 48 vjeçe me akuzën se ka marrë rishfet për të favorizuar një tender. Në pranga ka rënë ish drejtuesja e kabinetit pranoshes, Albana Peraj. Ajo ka përdorur një kompani të sajën për të përfituar shumën prej 131.000 euro dhe dhënë rishfet për favorizimet e bëra. Shumë para nga taksat e shqiptarëve i kanë shkuar kompanive private për shërbime të cilat shteti mund t'i ofronte vetëm me një kosto më të ulët. E megjithatë, në çështjen e tenderave nuk është përfshirë vetëm një zyrtare, por nëse policia dhe SPAK kanë guximin të shkojnë më tej, mund të arrestojnë edhe zyrtar të lartë.